6 orë rrohës është rritur në qytetin Dona dhe e mban mend kur kjo lagje ishte tokë bujqësore. Jetonim në karrocerinë e një kamioni dhe ishim të varfër. Më kujtohet se nuk kishim drita, në ndërprerje energji. Baba i tij, emigrant nga Meksika me kalimin e kohës ndërtoi këtë shtëpi. Joshua është ndër të parët e familjes së tij që ka mbaruar kolegjin. Ai ka në pronësi disa banesa që jep me qira. Ai thotë se objekti i përkohshëm i përpunimit të dokumentave të migrantëve në pjesën një gurë të qytetit ka qenë i mirë për biznesin. Ardhja rojës së kufirit dhe kontraktorëve më ka sjellë klientelë të madhe për banesa që jep me qira. Kjo nuk ka ndodhur kurrë. I hapur në shkurt, ky objekt i përpunimit të dokumentacionit të imigrantëve u krijua sepse qendra aktuale e imigracionit në një qytet aty pranë po rinovohej. Për këtë arsye, qyteti Dona është vënë në qendër të vëmendjes, ndërsa shtohet prurja e imigrantëve kryesisht nga Amerika Qendrore, përfshi fëmijë të pashoqëruar që përpiqen të kalojnë kufirin. Emiltoria Daniel Rochas nuk ka përfituar nga situata dhe atij nuk i pëlqen kjo vëmendje që i kushtohet qytetit të tij që normalisht është i qetë. Sjell një panoramë negative ndaj qytetit të vogël lidhur me situatën në kufi dhe mbi trajtimin e fëmijëve. Nuk fajsoj presidentin aktual apo tjetrin për atij. Thjesht sistemi ynë i imigracionit nuk është përshtatur. Our immigration system hasn't been updated. The blame is on Congress. Fajin e ka Kongresi sepse e ka patur në dorë prej kaq shumë kohë që do trajtoj çështjen e kufirit. Por vite me radhë, republikanët dhe demokratët në Kongres nuk janë pajtuar mbi reformimin e emigracionit. Banorët e qytetit Dona thonë se politikanët në Washington nuk e dinë se si është jeta në qytetin e tyre, kryesisht gjatë pandemisë. Anybody who doesn't have a college degree, ata që nuk kanë diploma universitare dhe punë shtetërore, janë në gjendje të vështirë. Një miku im ka një biznes për prirjen e barit. Tani imigrantët e palishëm do ta bëjnë të punë me kosto më të ulët. Neri Kuriel, një shumë imigrant pa dokumenta në lagjin e saj. Ajo thotë se për ta, jeta në Shtetet Bashkuara nuk ka qenë lehtë. Ata kanë vështirësi sepse nuk kanë punë të vazhdueshme dhe në disa raste punëdhënësit apo zgjohen me ta për shkak se nuk kanë dokumenta dhe nuk i paguajnë. Ata sulmohen për shumë arsye. Zonja Kuriel thotë se administrata Biden po u dërgon migrantëve mesazhe të përzira. Njerëzit shohin që kjo administratë tha se ata do të mirëpriteshin, por tani po u thonë që ndronin në vendin tuaj. Fillimisht duhet t'u japin përparësi atyre që tashmë janë këtu dhe më pas të hapin krahët për ata që duan të vinë. Daniel Rocha thotë se njerëzit që kalojnë kufirin pa kaluar përmes procesit ligjor nuk duhet të shpërblehen. E kuptoj që ata kanë nevojë për azil dhe kanë një mënyrë për ta bërë këtë. Unë e solla gruan time nga Meksika në mënyrën e dur, më dësh kohë, por e bëra. Ndërsa banorët e qytetit Dona kanë pikpamje të ndryshme mbi imigracionin, ata nuk mund të bëjnë asgjë përveç se të ndjekin ato që po ndodhin para syve të tyre.